Ndërkaq, garantuesen kryesore të marrëdhënieve Kosovë-Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka thënë Gabriel Escobar për presidentin e Kosovës Vjosa Osmani. Apo kërkojnë shëbat të faktorizojnë presidenten dhe të shmangin deri diku kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin, të cilin e bëjnë përgjegjës për veprimet që sipas tyre nuk i ka konsultuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nuk mendoj se ka një intens, nuk mendoj që ka një qëllim të drejtë për drejtë për ta nashkaluar zotin Kurti. Zoti Kurti është interlokutori primar, ka qenë, dhe vazhdon të jetë i zotit Escobar dhe është faktori numër 1, personi numër 1 kur vjen puna tek domethënë mendimet tek takimet, negocimet me kundër me partnerët serb. Por problemi është që, e thash dhe njëherë, ka mungesë sinqeriteti, ka mungesë besueshmërie, ka humbur besueshmërie, kjo është gjë shumë e keqe, sepse nuk mund të thuash një gjë dhe pastaj të shkosh të bësh gjë tjetër. Ajo pastaj krijon mungesë besimi. Prandaj mendoj se mesazhi që dha zoti Escobar dje, mbasi takoi presidentin, dhe duhet kuptojmë, do të thënë presidentja ka një rol ceremonial, po të shikojmë pushtetutë në Kosovës. Por takimi duhet shikohet dhe mesazhi që u dha duhet shikohet në kuadrin më të gjerë të takimeve të tjera që zoti Escobar bëri edhe me eksponentët apo liderët e opozitës. Pra takoi presidentin, pastaj takoi liderët e opozitës dhe pastaj më fund në fund takoi kryeministrin. Ky rend i takimeve mund të japë një mesazh, por është më tepër një mesazh që e kemi dëgjuar edhe më përpara nga zoti O'Brien dhe nga ambasadori Hovenier që kanë thënë shprehjeisht që po cënohet cilësia e marrëdhënieve dhe partneritetit me Kosovën për shkak të qasjes së kryeministrit. Kështu që duhet shikohet në kuadër të gjithë këtyre zhvillimeve, sepse ka humbur besimi dhe është dëshpëruese që gjithçka duhet të bëhet me pahir, me presion, bile edhe me pushtëzime, me imponime dhe fatkeqësisht edhe me sanksione, se Kosova akoma është nën sanksione. Po, e ndërsa Kosova është nën sanksione, Serbia ende jo. Zoti Shtuni, përse Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë kaq shumë të shqetësuara për çështjen e dinarit, ndërkohë që kujtojmë që në 24 shtator ka patur një sulm terrorist në veri të Kosovës? Po shiko, do të thënë dy gjëra të ndara. Sa i përket sulmit të 24 shtatorit në Banjska, unë kam thënë më përpara dhe përsëris prapë, ai ishte një sulm paramilitar që shkon për tej terrorizmit. Terrorizmi si term nuk e mbulon dot gjithçka që ishte për qëllim, me sa duket, për të ndodhur në Kosovë në 24 shtator në Banjsk, sepse ai ishte një sulm terrorist i uniformuar. Pra kishte qëllime që shkonin për tej thjesht goditjes së një polici apo të pikërisht, një patrulle policore. Akoma edhe më e rënd, akoma edhe më e rënd. Kjo rëndon pozitën e Serbisë, apo jo? Thënë kështu... Tani, kjo është... Këtu që ndronë çështja. Do me thënë, pozitën e kujt e rëndon, duhet të vendoset në bazë të akuzave. Akoma, Kosova po merret me hetimin. Akoma nuk ka dalë një raport mbi hetimin e asaj që ka ndodhur. Po dakord, po ministri Brendshëm vetëm dy ditë para Banjskës ka akuzuar qeverin serbe se qëndron pas sulmit në Banjsk. Kush e ka ministri i Brendshëm, ministri i Brendshëm i Kosovës? Jo, unë dakord jam, po ministri i Brendshëm nuk ka tagrin ligjor që të caktoj kush bëri çfarë. Është ajo është çështje e hetuesisë, çështje e prokurorisë, çështje e gjykatave, janë institucione të tjera të cilët arrin konkluzionet. Dhe këtu qëndron çështja, unë e thash dhe një herë, nuk ka dyshim që ky është një sulm paramilitar që duhet dënuar dhe unë mendoj që duhet të sanksionohen ata që kanë qenë. Por nuk ka një provë konkrete që implikon qeverinë e Serbisë që ta kuptoj qartë? Po shiko, këto janë të dhëna cilat janë në dominin publik. Nuk është se është diçka që nuk e din të tjerët që mund të afej mund. Edhe njërë për e them, hetimet janë akoma duke u zhvilluar. Nuk ka një akt akuz, nuk ka një akt gjykim që ka ndodhur një krim që është kryer nga X-i apo Y-i. Pavarësisht se ka pasur pranim të fajsis nga persona cilët edhe sot e kësaj dite janë të lirë dhe qëndrojnë në mes Beogradit dhe takohen bile edhe me ambasador.
Kjo është flagrante. Por çdo gjë ka rend dhe radhë. Dhe në aspektin ligjor, duhet të ketë hapa të caktuar që duhet ndërmerren për të nxjerrë se ku është fajtori, por sigurisht, domethënë, dhe pas një lloj debati, duhet që të ketë sanksione të rënda dhe përgjegjësi penale për ata të cilët e kanë kryer këtë. Dhe jo vetëm dorasit, jo vetëm ata që e kanë kryer fizikisht sulmin, por ata që i kanë financuar, ata që i kanë trajnuar, ata që i kanë dërguar aty. Prandaj duhet punohet më shumë, më fort, që të arrihet te konkluzioni, te hetimi, te akt akuza, tek shumë e radhë. Sa i përket pastaj dinarit, që ishte pjesa e parë që më pyete, pse janë kaq të shqetësuar se do të shkojmë për dinarin.